Pastesi të PISA, një tjetër zhvlerësim për arsimin para universitar. Këtë herë vjen nga Anglia, nga vendi ku trumpetua me tamtame marrja teksteve dhe pikërisht nga emri impresionues i Oxfordit. Universiteti i Oxfordit tani më nuk e njeh maturën shqiptare. Këtë vit maturantëve që kanë aplikuar për studime bachelor aty, u është kërkuar të japin provimet e maturës angleze. Kjo ndodhë sepse autoritetet akademike të universitetit e din shumë mirë se programet dhe tekstet aktuale të matematikës, të shkencave që janë përkthyer nga Oxford, Cambridge, Pearson, janë tekste second hand, për nivele më të ulta arritjes se ato që kërkon të matura jon para futjes e këtyre teksteve, alarmeve të specialisteve dhe tonave. Rama dhe ishi i ti, ministre i përgjigjeshin me panergjitikë politike, me fjalime bombastike për tekste të papara, për kurrikul britanike dhe çuditëra që priteshin të ngjanin. Dhe ja ku jemi sot, të rrëzuar nga PISA, të rrëzuar edhe nga vetë vendi, universiteti, shkolla, nga u pretendua marrja teksteve. Tekstet u përvuan të jenë të papërshtatshme për nivelin e dijes që kërkohet sot, sepse u zgjodhen jo tekstet e duhura. Milionët e harxhuara janë shkuar dëm dhe kanë përfunduar në xhepa zyrtarësh, ndërsa nxënësit e prindërit shqiptar janë mashtruar publikisht. Niveli që synohet për maturantët tanë dëshmohet kështu të jetë i papranueshëm për nivelin perëndimor. Ndërkohë, familjet shqiptare sakrifikojnë çdo gjë për shkollimin e fëmijëve. Sistemi arsimor i lindas ofron një kurrikul që nuk u mundëson maturantëve tanë hapin e portave të universiteteve elitare. Për më tepër, Oxford njeh maturën e Kosovës, Maqedonisë së Veriut, Malit të Zi dhe jo atë shqiptare. Dëshpërimi dhe revolta janë të mëdha.